Dy shpërthimet e një pasnjëshme të tritolit që tronditën qytetin e Burelit në harkun kohor të 10 ditve, ka një autor të përbashkët. Ai është 37-vjeçari Elton Daci, banues në Burel, i cili përfundoi në prangat e policisë këtë të premte, pasi u zbulua se ishte autori vendosjes së tritolit në një mobileri, dhe së fundmi edhe pranë banesës së kreut të bashkisë së Matit. Ngjarja e parë për të cilën akuzohet 37-vjeçari u shënua më 25 tetor. Daci vendosi lënd plasëse në oborin e një mobilerie në qytetin e Burelit, shpërthimi së cilës dëmtoi automjetin e një biznesmeni që ndodhe i parkuar dhe më pak një mjet tjetër. Disa ditë më vonë në 4 nëntor, shpërthimi tronditi sërish qytetin e Burelit. Kësaj radhe eksplozivi u vendos në shesh pushimin e një pallati në katin e 4, vetëm 2 metra larg banesës së kreut të bashkisë së Matit në Zirizvani. Ky i fundit në një intervist për News 24, tha se nuk ishte konflikte me askënd, e si rrethoi nuk ishte dyshime për autorin e vendosjes së tritolit. Daci ishte shpallur në kërkim për veprat penale e kanosje për shkak të detyrës, si dhe prodhim dhe shitje narkotikve, për të cilat gjykata e Matit vendosi masën e sigurimit arrest me burg. Edhe pse 37-vjeçari përfundoi në prangat e policisë, ende nuk janë zbardhur motivet e vendosjes së tritolit në dy raste në qytetin e Burrelit.